Vritet LSI-ja, Rama ikën në janar, marrëveshja e madhe po flitet korridoreve të politikës. Dalja e opozitës nga sistemi dhe protestat e vazhdueshme të tyre kanë çuar vendin në një situatë pa precedent, e cila kërkon dhe një zgjidhje të pa precedent për të rikthyer vendin në shinat e normalitetit. Ndërkohë që Rama përpiqet i sigurt se nuk ka ndërmend të ulet me Bashën në një krokodil të dytë nga ana e tij, ka filluar një tërheqje. Ndërsa nga demokratët ka patur vullnet për të ulur në tavolinë për të diskutuar Shqipërinë pa Ramën kryeministër. Mbetet për të parë se sa do ta mbajnë presionin Rama dhe Basha për të qëndruar në llogoret e tyre të deritanishme. Megjithatë, në korridoret e politikës, aty ku pasqyrohen fillimisht lëvizjet e ardhshme, është përvizuar një marrëveshje afatgjatë Rama Basha, e cila vjen si një rigjallërim me pika dhe synime të reja të asaj që folën në mëngjesin e 18 maj të vitit 2018. Tu pritet që zgjedhjet lokale të shtyhen duke mos u zhvilluar në qershor, por në vjeshtën e këtij viti, ku do të marrë pjesë dhe opozita. Por pika tjetër më e rëndësishme e kësaj marrëveshje është fakti se Rama do të heqë dorë nga drejtimi i qeverisë nga 1 janari 2020, ndërsa vendin do ta vijojë ta udhëheqë një kabinet socialist me afat një vjeçar, i cili do të përgatisë vendin për zgjedhjet e përgjithshme, si dhe do të ketë mbështetjen e demokratëve për proceset integruese të vendit. Gjatë kësaj periudhe, PD-PS do të punojë për një kohë zgjedhor të ri, i cili do të pasqyrojë problematikat e paraqitura vazhdimisht nga demokratët. Ndërkohë, gjatë kësaj periudhe do të synohet zbeja e rolit të LSI-së, një qëllim i kaherëshëm ky i dy partive të mëdha, gjë e cila do të tentohet të vulosë gjithashtu përmes ndryshimeve që do të bëhen në kodin zgjedhor. Në fund marrëveshjes, me parimin se zgjedhjet humbën nga majoranca dhe nuk fitojnë nga opozita, Lulzim Basha do të përgatitet për të bërë kryeministër në vitin 2021 me Ramën, që ka filluar tashmë transferimin e partisë tek Erion Veli, me garanci dy palqe të tipit mos më prek, nuk të prek. I gjithë ky është një operacion që synohet të realizohet, por janë mjaft faktorë të tjerë, të cilët mund të ndikojnë siç është reagimi i LSI-s, por dhe roli Berishës në PD dhe leja e tij ndaj Lulzim Bashës për të hyrë në raporte të tilla me Ramën.